faktikisht i ka ndodhur disa ndodhi, sepse aty do të fillon të me i fjallë formimi i shtetit islam, dhe formimi i shtetit islam i fjallë do të bëtë fjallë për politika, dhe nuk është është një, dy, tre, katër politika, por fillimi këtyre politikave dhe fillimi i startimi i i formimit të shtetit islam përbën me fjalë fillon me dy me dy ngjarje kryesore, me dy vepra kryesore. Ato janë ndërtimi i xhamisë dhe vëllazërimi i muslimanëve këto dy veprime kanë qenë veprimet e para. Ndërtimi i xhamis simbolizonte ndërtimin e institucionit. Mirë, po pse xhami dhe jo institucion tjetër? Thjesht nga fukara fukarallëku që për momentin ishin të varfër apo apo për diçka tjetër? Jo, ja, nuk ishte vetëm fukarallëku. Sa ta mund të ndërtonin siç ndërtonin një shtëpi, për shembull, mund ndërtonin xhamin dhe një shtëpi tjetër, po jo për të banuar për për institucion për shembull, për 1 2 4 5 institucione, por institucioni kryesor për muslimanin është institucioni shpirtëror. Dhe në varësi të këtij institucioni shpirtëror do të ngritën të gjitha institucionet e tjera, ashtu si kur shikojmë në perandoritë ndryshme islame, që kur formonin një qytet të ri, në mesin e qytetit do të ishte xhamia. Edhe për bri xhamis pasaj do të fillonin ato jo fura e bukës e jo ato ndihmat sociale kështu me radhë shtëpi e rreth rrodull formonte një lagje. Ka zhvillim urban fillon nga xhamia, nga sa vërtetet do të institucioni shpirtëror fillimisht që në varësi të këtij do të të, kësaj do të vi, do dhë, të vijonin dhe institucionet, institucionet e institucionet e tjera. Edhe ky ishte do të thonë që formimi i një shteti ka një sistem shpirtëror shpirëtror dhe material në të njëtën kohë. Pra nuk është vetëm një sistem material që do të thotë mesazh për të gjithë njerëzit. Ne nuk përfojmë perform, për një shtet që kur të bëhemi të fuqishëm, të shvasim dhe të shfrytëzojmë popujt e tjerë. Jo, nëse ne bëhemi të fuqishëm, thjesht kalojmë nga një vend në një vend tjetër, ky është mesazhi i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam për t'i dhënë atyre dritë, për t'i dhënë atyre udhëzim, për t'i dhënë atyre mirëqenie. Madje mesazhi ishte akoma më i madh. Që do të thotë, dhe ju o krishterë, dhe ju o hebrej, që për momentin jeni më pak të fuqishëm se ne, dhe ne jemi më të fuqishëm se ju, ne nuk jemi këtu për t'ju luftuar juve. Nuk jemi këtu për t'ju zhdukur juve. Përkundrazi, ju pranonin juridiksionin e këtij shteti dhe do të jeni në mbrojtjen e shtetit e Muhamedit, e sahabëve të ti, tij, administratës e institucioneve islame, do të jeni në mbrojtjen e këtyre institucioneve, nga këto institucione, domthonë, ashtu sikur mbrohen vetë muslimanët. Këta nuk e ka bërë kush për prandërive. Prandërit e ndryshme kur futeshin në më dhënë, mund të mërshin disa për e ati populli në mënyrë që të bashkëpunonim një fjallë, shumica e atyre pësaj, ose dhe ishin sklever, ose dhe ishin robër, ose të të zhvateshin, ose dhe ishin shërbetor, e kështu moral, jo. Pegamberi sasërem i fuste në nëmbrojtin e ti, ashtu si kur filluan politikat më vonë, dhe lagjit që ishin të banuara me hebrej, ishin në nëmbrojt e me i fjall të pegamberi sasërem, pra ishin në fillimish filloj marveshja për shëmull që Medina të mbrojsh nga të dyja palët, edhe nga muslimanët, edhe nga hebrejtë. Ço do të, të thotë, po bëhet fjalë për një jetë që e cila ka marrveshje me jo muslimanët dhe nuk ka dhunë. Kjo është shumë e në rëndësishme. Pra formimi i shtetit islam tregon komunikim, tregon bashkëjetesë, tregon bashkëpunim, tregon domethënë një jetë e cila të fut në, në mbrojtjen e vet dhe jo në ndhun sikur akuzohen në fel muslimanët. Atëherë pejgamberi sallallahu me ndërtimin e institucioneve shpirtërore jep plot mesazhe të tjera. Ama si do të mahat kjo institucion, vjen veprimi tjetër që pa tjetër institucionet Allahu Gjelle Gjelalu, pa për të institucionet e fesi islame, do të mbanë në përmjetë vëlazërimit. Nëse nuk puqe në zemët, nëse nuk bashkojnë në zemët, nëse nuk bashkojnë në dërgjigja, në nuk, nëse nuk bashkojnë vetë djesimi i njërzve, kjo institucion mund të mahat sot, për nuk mahat do të nesër. Mund të mahat në përmjetë forcës, për nuk mahat në përmjetë dërgjigjës. Në mos të kënë probleme, por jo të gjithë njerëzit, ndërgjigja është ajo që e bën një shtetë me i fel të vetë mbahet pa as një loj, as një problemi. Dhe vlazërimi i muslimanve ishte që i kësaj forme dhe më thonë që ata të vlazërojnë. Por që pëthoni për që profeti e lesërëm i vlazërojnë ata, në shkuptim, dhe më thonë edhe muhajgjirët vlezërishin dhe në sarë vlezërishin, në shkuptim i vlazërojnë, a ka diqka shtesë, në shka ekstra? është vërtet, kër Allah me madhërishëm thotë, inë me lëmu'minu vërtet besimtarët janë vëllëzor. Atëre, e, e drejtë është pyetja, do të thonë çfarë vëllazërimi? Është vëllazërim krejt tjetër. Normal që muslimani është vëllai i muslimanit. Por vëllazërimi i fillimit ka qenë ndryshe, që do të thotë, do të konsideroheshin sikur të ishin të gjithë nga një familje. Nëse do të vdiste njëri prej këtyre dyve, tjetri trashëgonte pasurinë e tij, si të ishin dy vëllezër nga një nënë dhe një babë. Do të trashëgonin atë pasurinë me njëri tjetrin. Kjo bëhej që mos me për shumë që kjo është vlajim, po unë të shikoj e vetën tim e pasaj vlajim tim, jo të të shikoj që atë e sikur vetë vetën tënde, dhe kjo u bëvë vetëm që të forcohë e pozita muslimanve. Edhe mua gjirëve që ishin të më thonë të ngrata dhe të varfra dhe të, të, dhe të persekutuar, shumica atyre të themi, uh, jo vetëm kjo për dhe institucioni islam të forcohë e fej, islamat të forcohë dhe kjo fillonë nga nëndëgjegja dhe vetë djesimi i kësaloj forme, i kësaj, i kësaj loj forme Uh, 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 vlazerimi. Shfar do thot kjo? Do thot që është një vlazerim si të jesh brenda një familje. Dhe kjo nuk vazhduar gjat, ka vazhduar gjatë, ka vazhduar dhejë në luftën e bedri.